invece siediti su e con esercine. Ne ishte se që ne ishte, një nënë rosëm të vejgjlit e saj po shkoni në liqen një dit. Rosakët e vejgjel e ndishni nënën e tyre duke kërkuar gjatë gjithë rrugës dhe duke patur ndërmend këngën e tyre më të famshme. Kuak, kuak. Pa pritmas, nëna Ros pa një dhelpër nga larg. Ajo e friksuar, i thiri të vejgjlit e saj. Fëmi, shpejt nxitoni për në liqen. Kam parë një dhelpër. Rosakët e vejgjel nxituan për në liqen. Nëna Ros e shqetësuar nisi të lëviz herë për para, herë mbrapa, duke të rrequr njërin krah zvar mbi tokë. Kur dhelpra e pa, u gëzuar shumë. E lumtur ajo tha me vete. Me siguri ajo Rosa e madhe është e sëmur dhe e plagosur, dhe me siguri nuk di të fluturoj. Ç'më duhen të vejgjlit kur do të ngope me nënën e tyre? Do ta kap lehtësisht dhe pastaj do ta ha. Dhelpra mendoi se Rosa u lodh dhe ju afrua shumë e më shumë. Por në atë çast, nëna Rosa hapi krahët dhe fluturoi drejt qiellit. Ajo ndali fluturimin në mes të liqenit dhe rosakët e saj të vegjël notuan drejt saj. Dhelprat i nzare janë gulli sytë hapitur. Por më kot, ajo nuk mund të bonte asgjë. Ajo nuk mund t'i arrinte dot. Dhe kështu, arritën të shpëtonin të gjithë. Të kota, ka që shërë ditë shuje. Për në zeshë.